Krerët më të lartë të shtetit shqiptar kanë përcjellë mesazhe ngushëllimi pas incidentit tragjik në Koçan të Maqedonisë së Veriut, ku humbën jetën të paktën 50 persona, si pasojë e shpërthimit të zjarrit në një klub nate. Presidenti i Republikës Bajram Begaj në reagimin e tij, shprehet se ndihet i tronditur nga tragjedia e ndodhur, nga humbja e jetëve të reja dhe lëndimi i shumë të tjerëve nga zjarri i rëndë në një diskotekë në qytetin Koçan të Maqedonisë së Veriut. Ngushëllimet e mia të sinqerta shkojnë për familjarët dhe humbjen e të afërmve të tyre dhe për të gjithë popullin fqinj të Maqedonisë së Veriut. Kryeministri Edi Rama në mesazhin e tij shkruan se me një ndjenjë hidhërimi të veçantë u përcjell vëllezërve dhe motrave të Maqedonisë së Veriut ngushëllimet për tragjedinë e madhe të Koçanit. I përcjell kryeministrit Mickoski dhe autoriteteve të vendit fqinj ngushëllimet në emër të Shqipërisë dhe shqiptarëve, duke shprehur gatishmërinë për çfarëdo qoftë ndihma jonë mund të jetë e nevojshme, shkruan Rama në platformën X. Kryetarja e Parlamentit Elisa Spiropali ka përcjellë ngushëllimet e saj, duke u shprehur, Pikëllues lajmi mbi tragjedinë e tmerrshme në Koçan të Maqedonisë së Veriut, ku humbën jetën disa dhjetra vajza e djem. Edhe presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta nga paraburgimi ka shprehur mesazhin e ngushëllimit për ngjarjen tragjike. Në këtë ditë të rëndë unë dhe Partia e Lirisë u shprehim ngushëllimet më të ndjera familjarëve të viktimave për humbjet e mëdha dhe të pazëvendësueshme dhe lutemi për shërim sa më të shpejtë të të mbijetuarve, shkruan Meta.